të psikoterapistit? Kjo tash për këtë psikologji jam shumë pak kompetent për me fol, po... me qash njohuri sot ti ki? Po, me qash njohuri sa kom. Spaku për fushës tem, është që kam e zavencu me një farmaseve që dhe është të zavencu. Unë besoj që për momentin është të zavencu ma mirë psikologën se sa programerin, se për vetë faktin që njeri nuk është që edhe është, kur është punat e vete, nuk është edhe shumë kërkus. Funksionon, është hiç vynë më konë inteligent, ChatGPT-ja që dëshmu, vitet 60-a, kur e kam bo një program, e ka pas emrin Eliza i programi, kanë tentu me terapi rogjeriane, që do më thonë, ato që i thot klienti, kjo ja i reflekton prapa, e disa mekanizma tjerë, do më thonë vitet 60-a ku programimi së konë i zhvillum, nuk e pas na ditë. Që sot në shatë merë 3-4 orë me bo, me ja edhe ma shpejt, qatë një program, edhe njerëzit kanë fillu me besu që ky, ja, ta e mira se veç që i kompiteru konë, në vitet 60-a, kështu që ajo konë, sa krejt boma kompiteri. Edhe, po do me thunë njerëz që e kanë përdorur për studim, për njerëz të universitetit, kanë fillu disa me besu që ky për një me ka, që është për një me inteligent, i kanë thunë këti, okej, pëse te ki bu, ky ja ka fillu, ajo këmë është një set i regullave, që përgjigj, ashtë inteligencë ka pas. Po, edhe i thojnë kësoj efekti Elizës, ku ti ja fillon me besu, me ja projektu senet njerëzore tuat, një seni që s'është njerëzor, këtë rast një program kompjuterik. Të eshe vetën tonë të aj, me një farforme. Edhe ja nisë mu solidarizu, mu ta shko plot studime. Kështu që unë s'besoj që vynë asë që kë nivel i inteligencës si për psikologji, si për programim, për me na zavencu. Ky veç është na zavencu senet që na s'jemi të e po. Edhe që kjo besoj se njeri qatë keqe e ka, është shumë pak kërkus, kur o punat e vetja. E po mendon që duhet me qenë ma kërkus që me e mbizotru? Jo, për kjo ke fjalla për psikoterapi. Okej. Tash, do më thunë, ma letë e zavencon e jaj psikologun se programerin? Psikologën edhe psikologën është zavencon dhe një të nivel, si për shemë këto për CBT, që janë për fobia, për menime intruzive, për ankth, nashta, ose depresion, nashta për trauma për momentin smënët, ose për psikoza, për trauma relacionale, sidomos, halon nuk është në atë nivel, po tash e ki pa dhe vetë që GPT-ja po fol shqip me to, po folaj me emocione, me audio, po më nëshme lon të nditën, për thu tash ku me dalë, që me thonë, që ku me fol me vlerën, do me thonë më nëshme lidhë me kamera. Apo, qëto me kamera nuk e pas në ditë? Po me të marrë foto, janë këtu tash mundësi që janë të i zhvillu njerëst. Aha, okej. Tash janë që marron programe me ndihmesën e AI, tash është pa fund.